Gjithçka për shtëpinë tuaj të ëndrave, vetëm tek Salilari Home Center. Të gjitha llojet e pllakave për shtrim dyshemesh, veshje muresh dhe banjo, parket dhe laminat. Tek ne do të gjeni pajisje sanitare të çdo lloji dhe aksesor për çdo nevojë tuajën. Furra dhe pianuar të fjalës së fundit, soba dhe kaldaja për ngrohjen e shtëpisë tuaj. Panele diellore, Bosch dhe Elko, letra murale të firmave më prestigjioze në treg, Piramis, Progetto dhe Acrelan Venus, Mafisa. Salilari Home Center mundëson artikuj me shumicë dhe pakicë. Për të zgjedhur, jeni të mirë pritur të na vizitoni në ekspozitën tonë. Ju ofrojmë transport dhe asistencë teknike falas. Telefon dhe fax 0822 177, celular 068 421 84, email salilari.home@yahoo.com, adresa rruga Korç Tiran, kilometri i parë në krah të djathtë. Salilari Home Center, ajo se çfarë shtëpia juaj ka nevojë.